dashuria që kam për ty mund të të shquaj edhe në mjegu. Nga dashuria u ktheva sy. Julie është dotuar tashmë në gjuhën angleze një libër me tregime dhe novela i Theodor Kekos në titullin Prostituta. Si ka ecur gjithë puna për të arritur deri te botimi në gjuhën angleze? Sigurisht që nuk ka qenë thjesht, por mua është një kënaqësi shumë e madhe që më në fund të botuar në anglisht, sepse libri është botuar vetëm në hollandisht. Është marrë libri Prostituta dhe është kthyer i gjithë siç ishte, 17 tregime, rreth 250 faqe. Është një histori shumë interesante, shumë interesante. U shkova dikur te banka, një nga ato vajzat që punonte aty ishte shumë e dashuruar me Dori. Pasi më shërbeu shumë mirë, unë gjithë lart mora i çova një libër, ndërkohë ajo ishte duke u nisur për në Amerikë. Ja çoi librin motrës, e cila jetonte në New York dhe ishte shumë e dashuruar me Dorin, dhe mbas disa kohësh më kërkuan që t'i jap leje për ta përkthyer librin. Ishte një proces që zgjati pak, sepse Doriana që e përktheu ishte ndërkohë e zonë edhe. Më në fund, në 15 dhjetor, libri doli në shqipje në Amazon dhe shpresoj që të jetë i pëlqyeshëm nga publiku. A ishte një farë mënyre përkthimi i letërsisë që Dori ka lënë, një ëndër juaj, një dëshire juaj për ta çuar Dorin edhe atje ku përndryshe mund të kishte vajtur gjithsesi nëse do ishte? Absolutisht që ishte një dëshirë, dëshira ime shumë e madhe. Libri u përkthyet në hollandisht, po në anglisht është ndryshe. Unë mendoj që ka shumë fëmijë shqiptar që jetojnë jashtë, si edhe fëmijët e mi, të cilët flasin shqip në shtëpi, po e kanë shumë të vështirë të lexojnë në shqip sepse kanë bërë shkolla jashtë ose disa kanë lindur atje. Njëti probleme kam edhe me Martin Edele. Prandaj ky libër, qëllimi im ishte që ky libër të ishte. Qëllimi im ishte që ata lexojnë ata këtë libër. Dhe në mënyrë të veçantë dënipërat e mi, të cilët akoma nuk janë shqip. Ky libër është botuar shumë kohë më parë në shqip. Megjithatë, në vitin 97. Në vitin e mbrapsht 97. Si e kujtoni botimin e tij në shqip në fakt? Dori punoi për këtë libër disa vjet, ai botoi njëkohësisht prostitutën dhe 12 shëntorët. Pati shumë të punoi dhe në 96-ën, me sa mbaj mend, kishte një tuf tregimesh që donte ti botonte, po ju dukën sikur ishin shumë. I ndau tregimet në dy. Ky libër eci më shpejt, pse doni një ditë në shtëpi. Nuk e di, dhe qeshni pasaj se si duket nga emri. Ky prostituta u shit më shpejt se 12 shëntorët. Në vitin, ky është botuar në vitin 97, dhe në vitin 2006 unë e kam ribotuar edhe njëherë 2500. Megjithatë, Xhuli, 97-a ishte një vit shumë i pazakont për të botuar libra. Ose shumë i zakont për të prodhuar libra, në kuptimin mendoj që njerëzit kishin nevojë edhe për të lexuar, jo vetëm për të parë ato pamjet e tmerrshme që shikonim në televizion. Dhe mbaj mend që mbasi u botuan këto libra, ne nuk dilnim dot në rrugë. Njerëzit na kapnin në rrugë, kërkonin Dorit autografe. Librat u pëlqyen njerëzve zakonisht. Mendoj që lexuesi kishte nevojë në për ta hequr mendjen dhe për... Unë mendoj që ishte moment i dur. Kur shkruan të Dori? Ku shkruan të Dori? Ka qënë po kjo shtëpia? Shtëpia ka qënë kjo. Dori shkruan të ka tavullina të më prapa. Qoj herët, sepse ne gishim dy fëmi. Qoj gjithë më orën, Dori ishë këshu morning person, qoj gjithë më orën 5, edhe shkruan të dërgë më orën, letë të semin orën 7-8, dhe pasaj pikte. Qarkullon ende në rrjetet sociale një fjalimi Dorit që flet për deputetët në parlament, që flet për shtëpitë vogla, që tregojnë shpesh, janë tregues të asaj që janë deputetët jashtë parlamentit. Duket si një himn ndaj kësaj shtëpie që ju ruani, por është dhe një himn mbi njeriu dhe mbi Dorin në veçanti. Çfarë ndjeni kur e lexoni atë fjalim të Dorit që qarkullon dhe që është tregues se pasuria jashtë tregon në fakt edhe ndershmërinë e politikanëve? U
nuk kam qef të flasë për të temash. Unë ditë them që kjo shpi ne jetuam këtu që në vitin 85 me Silindë Martini. Dhe me gjithë se kjo shpi ishte shumë e vogël, Dori ka shkruar libra që janë pëlqyer kaq shumë. Ka pasur kaq shumë gëzim në këtë shpi, sigurisht ka pasur edhe shere edhe të bërtitura të mjetë, sigurisht. Po, ka pasur kaq shumë njerëz që vinin dhe ndarkonin me ne, ose nuk e di, është një shpi, gjithse ka që vogël shpia, ka kaq shumë, ka shumë kujtime. Ka. Dori është njërë dhe si poet. Shpesh jeni dhe ju në poezit e ti. A i lexoni ato poezi kur je merr malli për të, kur keni nevojë të merrni vendimin e duhur mbase për ta gjetur mes atyre vargjeve që i kushtohen Xhulit? Vazhdimisht është përveçse që jam krenare për ato poezit, po të gjitha kanë nga një kujtim. Të gjithë asnjë nga ato poezit nuk është bërë kot, është ngritur Dori në mëngjes dhe vërtet ju kthem vazhdimisht, po ta vini edhe në faqet e Dorit në rrjetet sociale, unë i botoj dhe i ribotoj. Veçanërisht kënga Xhulit, a poezia Xhulit që është bërë dhe këngë është një nga ato të cilës i kthem shumë. Megjithatë ka qenë një dashuri e madhe, e pazakont, nuk para ndodh shpesh që njerëzit të duhen kaq shumë për një kohë kaq të gjatë. Duket sikur ka shumë dashuri që lindin dhe vdesin, e juaja jeton përjetësisht. Ashtu është e vërtetë. Dhe unë vetë nuk e kuptoj ndonjëherë vetë se vetë që vetë nuk e di. Unë e dua akoma dhe duket sikur është diku, është mbase nga që janë librat kur ktheva mbas 17 vjetësh në Hollandë, u rikonstruktova shpinë sepse sigurisht ishte nuk jetoj. Mund të themi ishe dëmtuar. Dhe çdo gjë që hidhja më dhimbte, ato ditë kam qenë njeriu më i palumtur i botës, sepse nuk mund t'i mbaja më, po të gjitha kishin kujtime, të gjitha kishin dorin brenda atë. Të di dhe shumë fotografi po ta vëshej kam hequr sepse trishtohem sa herë. Më mirë që lexoj poezitë ose librat se këshillohi Dori me ju për, jo për tematikat, për mbase për momentet veçanta të letërsisë së ti, të poezive, të prozës, të tregimit, të novelës? Nuk konsultohe për tregimet, për librat dhe në përgjithësi nuk ishte qef që u të lexova, sepse nuk i kishte qef vrejtjet. Në poezit, në tregimet e Dorit ka shumë seks, ka shumë fjalë. Që në atë kohë nuk është se përdore që nëjë shumë në letërsi dhe në gjithmonë unë edhe mamaja, i bëni mamaja Dorit, i bëni vrejtje. Kështu që erdhë një moment që nuk ishte shumë qef që unë t'ja lexoja, sepse e kuptoj si të shaj fëmit, a i kishte libra si fëmit e ti dhe nuk ishte fare të shirë që. Basi botoheshin, e hante një kështu të shartë mirë, po për botimin në gjithmonë jemi. Kemi bashkëpunuar për ta botuar. Xhulit, çfarë ka bërë njohjen tuaj të veçantë dhe të dashurinë tuaj kaq të madhe? Si kujton, për çfarë mendon që ishte kjo gjë që ju mbante kaq afër njëri tjetrit? Shiko, nuk do të themi që dashuria jonë ka qenë drejtfisore, ka qenë ato dashuri ideale, ka qenë një dashuri e përzier, që ishin të gjitha ishin brenda. Po unë pse e kam dashur aq shumë, mendoj se ishte shumë qytetar, ishte shumë i hapur, ishte më lexonte shumë mirë. Kishte momente që vija në shtëpi dhe ishte shumë e mërzitur. Domethënë, qëllonte që isha e mërzitur, qëllonte dhe më njëherë më thoshte, "Hajde këtu te Dori vogël dhe më trego çat ka ndodhur." Megjithëse unë kishte raste që nuk doja atje të transmetoja të gjitha në punë. Por kur ai më lexonte. Më lexonte gjithmonë. Pa folur, pa më kuptonte deri aty ku askush nuk më. Mendoj që askush akoma nuk më kupton. Njohja juaj, a ka një moment që e shënon ose ju ndan ju nga çiftet e tjera intelektuale, të bukura të qytetit të viteve 80? Ne ishim student në të njëjtin vit, në të njëjtën bankë, në të njëjtën.
auditor në të njëjtën dhe me vitin e parë të universitetit, siç e kam thënë edhe herë tjetër, ne ishim vetëm shok, po ishim shumë shok. I tregonim njëri tjetrit edhe një flirt, një flisnim shumë me njëri tjetrin. Po pastaj kjo erdhi gradualisht në vitin e dytë. Një ditë të bukur më razilja telefonit dhe dorin ftoi në një date. Dolëm. E mbaj mend vendin ku dolëm, tani është Rogneri, ka qenë lulishte, u puthëm si budalloj. Një orë gjysmë dhe pastaj kshu erdhëm, të gjitha gjërat erdhën gradualisht. Ndërkohë unë e njifja Dorin, e njifja familjen e Dorit. Shkoja si shoqja e kursit Dorit sepse bënim punonim bashkë her pas here. I ka juaj në Holland një farë mënyre, një përpjekje për të qetësuar, për të kaluar momentin e vështirë? Ne i kom bashkë me Dorit. Dorit pas 12 ditë është vdiq. Po unë them që ishte shumë mirë që nuk isha këtu më atë kohë, sepse ishin aq të gjalla kujtimet e Dorit aq që mendoj që do kisha vuajtur edhe më shumë. Po ndërkohë që përsa isha atje, e kisha më të thjeshtë se më dukej sikur Dori ishte këtu. Nuk jam më çmendur, po shumë dukej sikur ideja që dhe tani është më e prekshme kjo që nuk është. Nuk është kur më duhet. Edhe më duhet shumë. Me gjitha të janë dy djemët, janë fëmijët, është letërsia e ti, ju kujdesin i për gjitha këto duke bërë edhe Gjulin edhe Dorin. Sa janë fëmijët të vetëdijshëm për babain që kishin, për letërsin e ti, për nënën që është kudo në gjithë gjë? Unë jam shumë e lidhur me fëmijët, po është dhe kërështë. Po mendoj që asë njerë nuk e kam sëndër fëndin e Dorit, dhe shpesh ma kanë thënë që nuk i aq cool se babi, megjithëse përpiqesh të mendoj që fëmijëve ju ka munguar shumë, sepse Dori ishte një baba shumë. Në qoftë se me mua kishte ndonjëherë kontradikta, dihet, sepse Dori ishte bohem, ishte i pëlqente të rinte me shokët, të pinte një gotë. Me fëmijët ishte gjithmonë plaku i vitit trisht. Gjithmonë ishte, kur kthej Dori në shtëpi, ishte gjithmonë fest. Ne kam përshtypjen ndonjëherë ata nuk e kuptonin pse unë isha nervozuar, sepse por ata ishte fest kur Dori që ju e dini, ka qenë njëri i gëzuar, kudo që krijonte atmosferë, kurdo që vinte dhe edhe e fundit, fëmijët shkruajnë, në pëlqen ndonjëri prej tyre letërsinë? Jo. Lexojnë, Elio lexon të tjera. Gjora Martini lexon të tjera, Martini të pëlqen shumë historia. Po jo, nuk mendoj që humorin Elio i ka marr humorin. I vogli është Elio. I ka marr humorin e Dorit, ka shumë humor, njësësi Dorit. Kurse Martini i ngjan Dorit në atë pjesën e që është bohem, që e shijon jetën deri në fund. Nuk më lënë shumë të më marrë malli. Në momentet të caktuara, e gjej Dorin tek të dy. Çfarë do e këtë radhën tjetër në anglisht? A i keni menduar për poezit në base? Vazhdimisht e kam menduar për poezit dhe vërtet kam shumë të shirë. Jam disa poezit që jam përkëtyrë në anglisht, po projekti që unë tani kam në dorë është libri që unë po bëj për Dorin, me letrat që i shkruaj dhe revokoj të kaluar, një tregoj të tashme, një i keni lecuar besojnë. Dhe me të mbaruar këtë përkëthimi i poezive, bë botimi, sepse kam shumë poezit të përkëthyra në anglisht, të thuaj se gati, është projekti tjetër. Po në basit të mbaroj këtë librin që kam gecur. A janë të letra? Kam ardhur këtu edhe vërtet kam gecur, sepse nuk ja, i kam shkuatur dhe që kur jam këthyrë kam bërë disa letra, po kam një ngërtë, së di. A janë të letra një nevoj e juaja për të shliruar? A janë të letra një nevoj për t'i treguar ati? Për t'a diskutuar me vetën? Pra qëfar janë këto letra? Për te i letrave një njëriu që ka qënë njëriu ju e ishtrej? Për mua është për shpëse di me dorën. Nuk jam e të mandur. Po për mua, jo. Po për mua është për shpëse di me dorën. Nuk më mjafton që nuk më mjafton që shkoj atje ku Dori është tani ose nuk më mjafton është. Dua t'i tregoj, dua t'a shaj që iku, dua t'i tregoj
që ne e përballuam. Jam krenare që ne jemi këtu ku jemi unë dhe fëmijët. Po. Tash. Tash bisedim. Faleminderit juve.